pristane la ono su bogati projekti, mali šanse, diga je fondi kunda, katastrofa sna tirore, do te realizujem me kvetarje komune za Bogovinu, Zotin, Albon, Gemaini. Ki projekt, është i program, nga programi Civica Mobilitas, nga ambasada Zvicariana. Zotin Gemaini, duajte një disk jetësorë vete një dimension shumë i rëndësishëm për jetën e qytetarëve. Mali Shah ka një biodiversitet të jetë zakonshëm. Si mund të rohen këtë pasuri natyrore? Na si komun, si administrat komunale, vazhdimisht kemi punuar dhe mendojmë për atë si mund të ruaj më shumë ambientin jetësor. Mirë po që normalin duke filluar nga poshtë, pasaj filluar të mendojsh edhe pjesët më lartë. Jemi në kontakt të vazhdueshëm me shoqatat jo qeveritare, të cilët i kemi goxha shumë në komunën tonë, të cilët të punojnë në aspektin e ruajtjes së ambientit jetësor. Në këtë drejtim kemi punuar shumë. Vazhdimisht jemi duke lobuar për ngritjen e vendijes tek qytetarët. Dhe shohim se kohën e fundit kemi një interesim shumë të madh nga projektet dhe zavet qytetare të cilët organizohen për mirëmbajtjen e ambientit jetësor. Na si komun, ndoshta kemi ndryshuar pak edhe filozofinë, edhe pse jemi një komun rurale, ndoshta edhe nuk është kjo temë, por duhet ta lë atje të bëj një kronologji. Duke filluar me selektimin e mbeturinave, kemi vendu kosha për ndarjen e plastikës, letrës dhe gjelqit. Ndo shte e pojmë ato për interesin tonë si komunë ti, ndi pojmë të marjes. Mirë për nga nga tjetër, kjo ka të bëje shumë me filozofinë e mbajtjes ambientit jetësor. Inspektorët tonë janë non stop në teren, fungje e plastikave dhe gjërave të tila dhe vëllisht është duke në shtukur, edhe pse nuk mund të themi se qitë për qimë janë shtukur, mirë po vazhdimisht të punojmë në atë aspekt për ngritje në nivellit të vendijes të qytetarve për ruajtje në ambientit jetësor. Ne kemi shumë në panime të cilët gravitojnë dhe janë atë pjesë lartë, ku mendohet edhe të shpallit Mali Shah si park nacional. Dua një gjë të steksoj që në fillim, na si komun nuk jemi kundër shpalljes së Mali Shah për park nacional, mirë po, kemi disa projekte të cilat janë shumë jetike për komunën e Bukovinës, si që të jetë në gjithë të vendanime, problemi ujit për birë është akoma problemi në pas jetë. Deri sa të regulohet me liqë dhe të kemi furnizimi e ujt për pije, për banorët tonë, të kemi një garancë me shkrim, ka në qeverisë, unë përshëndes iniciativën e Ministrit për Ambient Jetësor dhe Planifikim Hapësinë, mirë po duhet gjërat jetike të cilët të janë për komunën tonë duhet njëherë të zgjidhe dhe të kemi atë që thash një garancë me shkrim. Është në faza e fundit në finalizime si për pra ligji për shpallin e Mali Shah Park Nacional. Si shifë një proces në gjithë kësaj nisme? Sa ka kemë komuna që ju drejtoni e përfshirë këtë proces dhe a mendroni se kjo do të ndikojë në rrugën e pasurive natyrore? Normalisht që kjo do të ndikoj shumë në ruajtjen e pasurive natyrore. Na si komunë nuk kemi qenë në nivelin e duhur në atë të komunikimit me Ministrinë e Ambientit dhe mendoj që duhet takimet të jenë më intenzive, më të shpeshta, të bisedohet për çështje konkrete, duhet të bisedohet. Kemi i bletor lartë të cilët punojnë dhe kanë jetese, kanë punën e bletoris. Ato është fati një shqetësim shumë të madhë, sepse nuk kanë informacionin e duhur se çfarë do të bëhet vërtet atje. Mirë po, mendoj me kalimin e kohës do të sqarohen gjitha problemet
care shkojmë nga të rrugë që të shpallë parkun nacional, mirë po prapë kthehem, derisa nuk kam sekretar komune një garancë për ujë për pije, sepse e dini si është qasja. Qofse shpallet park nacional, plas si e kupton popullata, ne do mund të kemi qasje lartë, kemi problemi me ujt për pije, të meson duhet të ketë qasje deri atje, mund të ketë defekte, mund të ketë të gjithë të gjërat, të meson duhet të sqarohen mirë. Blektore duhet të kemi infrastrukturë të mirë fillt për të zhvilluar aktivitetin e tyre lartë, derisa të sqarohen këto situata, kemi një situatë konfuze, do me thamë, edhe mrenda banorëve të atyre fshatëve të cilët të gravitojnë lartë, dhe besoj që duhet të kemi një informacion shumë më të saktë dhe të plotë, dhe pastaj mendoj që duhet të shkojë puna shumë më mirë, se që është tani një tip konfuzion, e cilë është të kryuar të këtë. Vazhdojmë të këtë drojë nga ana e banorëve për shpallin e mali në shantë parkë nacional. Duke të sajtë koma ka, si që thëtë, nevojë për shpjegime plëtsuse për benefite që silë formalizimi i kësa që është? Është në tek që ka konfuzione, du të ketë benefite, du të ketë benefite, pa tjetër që du të ketë benefite. Nuk mund të pritin drujë si që pritin tani, kjo është një masakrë e si janë ndodhë të gjithë malin në shfarë, jepin në koncesione, pritë e ndrujë, faktikisht kur pritë e ndrujë bërë një disbalans komplet plërës dhe paundës në ato pjesë. Mendoj që ekspertët duhet të jenë më të sakt në shpjegim e asaj se qëfar do të ndodhë, dhe kontakte duhet jenë të vazhdueshme me banorët dhe me nasi komun për të sqaruar disa situatet të cilat do të krijohen. Mbrojtja e mjedisit gjithësor kërkon një bashkëpunim mes institucioneve dhe qytetarëve. Si mund krijohet kjo sinergji, kjo bashkëpunim? Ekspertët të vinë sa më shpesh këtu, gjë normale që nuk mund të ndjekin gjithë në për rjete sociale dhe në për mjetet informimit, duhet të organizohen takime me vendasit atje, duhet të tjetë linja deri ku do tjetë, të shohen tokat private, mirë për nga në tjetër duhet të shifen edhe interesat e komunës, sepse tje se komunë e Bukovinës posetohet dili tjene e lartë, Komune e Bukovinës ka një iniciativ dhe e kemi jetësuar turizmin malor, po ashtu edhe skijimin ekstrem. Filluam një projekt i cili ka qenë shumë vital për Komunën e Bukovinës, kemi të shtëpi malore atje lartë dhe para kohës pandemisë kemi organizuar skijim ekstrem, ku kemi pas vizitor dhe skijator jo vetëm nga Maqedonia, kemi pas nga Bugaria, nga Italia, nga Kroacia. Komune e Bukovinës ka shumë vende të përshtatshme për këtë lloj sporti, skijim ekstrem, dhe na si komunë jemi duke punuar në planet urbanistike për pjesën lartë, prandaj them që duhet të jemi shumë më konkret, mos krijojmë konfuzion tek qytetarët dhe tek administratat komunale, ekspertët, profesorësit e qeverisë dhe të Ministrisë Ambientit dhe Planifikimit hapësinor duhet të vinë, të dalin bashkë në teren dhe gjithë ato të cilët do të merrem në vesh na duhet të hudhen në letër dhe duhet të jenë si garancë të firmosura nga të dy palët. Ju e përmendët se gjatë tërë kohës ka pasur dëmtime të biodiversitetit, të florës dhe faunës. Si mund të jetë më në fund këtyre të bukurive? Ngritje e nivelit tek qytetarët, shteti mos jap koncesione për prerjen e drumeve, dhe bashkërisht mendoj, kur do të arrijmë deri te konkretizimi gjithë atyre që përmendëm edhe më lartë, dhe hudhja në letër e garancave, besoj që kjo do të arrijë pas një problem.
Gritja e vetdijes, sorojtjen e mjedisit, të pasurive natyrore betit një aspekt shumë i rëndësishëm. Si komunë, ju a keni pasur aktivitete në këtë tretim? Po, kemi pasur aktivitete në këtë tretim, kemi punuar vazhdimisht për ruajtjen e ambientit, kërë të nuk e njësëm të deponite e gra, përmën vazhdimisht, edhe pëse është një plak në gjithë shtetin. Kjo, mirë po, filozofia ima është që komunën e shojim pavarësisht politikave që ndodhin në qendër, e shojmë si vendin to dhe duhet të ndrojmë qasje dhe të thamë na çka mund të bëjmë si komunitet, ku që jetojmë për komunën to, pavarësisht ka jetë çka ndos në të tjerë. Takim kam të vazhdueshëm me drejtate pasive lokale, me organizatat jo qeveritare, mbjellje trujve bëjmë vazhdimisht, klasifikim të mbeturinave, ambjetet lartë që kemi, mundohemi vazhdimisht t'i ruajmë ato dhe çdo tiç përdorim i cili bëhet, na jemi zhvuar në vendngjarje dhe nuk i lejmë si them si shtëpi pa të zot. Para dy vjetëve patëm një firm fantazëm e cila kishtë filluar me hapjen e disa rrugëve lartë, nuk e di për çfarë interesesh. Një njerë dërguam inspektoriatin lartë, i dalëm punime, të më thënë nga ana jonë, çka kemi në dorë, na që dhe e dhe mësë. Si mund fuqizohet turizmi malor, që realisht rikon edhe në zhvillimin përgjithësisht rajonë? Turizmi malor të na është shumë i zhvilluar, se të jemë të Adresa për weekend, shojmë nga gjithë ambasadat në Shkup, i kemi për weekend këtu me duke ecur, me bicikleta, kemi vende shumë bukra, kemi shpi malore, kemi lartë, në përsa mund të fitim turizm, mund të fitim plot. Mendoj që me kalimin e kohës, mi po pandemija e bëri punën e vete, me kalimin e kohës jemi duke punuar në këte aspekt, duke u zhvilluar na, mendoj që edhe komunat tjera përreth që janë edhe ato janë të njëtës filozofi dhe bashkërisht mendoj që mund t'ja dalim. Kemi turist polak të cilët vinë dhe vizitojnë vendet tona, që e pak i gjallë është ajo, pakon dhe një shtetë tjetër, në vjetë patanastin të shofë turist Gjermon, të cilët kanarë të vizitojnë në një tërë, mi po organizimi është i dobe, dhe me thonë në vend të Macedonia, kemi një perë, kemi këtu, për nuk tim të shvizojnë dhe mos vem ndështë 50% e populatës edhe nuk e ka pasi që ka kemi nga jashtë. E për fund, nëse dojnë të shtoni të që? Duat të them një shka, të jenë më i qartë nga kjo në tjesë dhe që tash. Komune Bukovinës nuk është kundër asaj që të shpallet Park Nacional. Dobija jo është që të shpallet Park Nacional, ma atë do të dojmë e ambientin, praktikisht dhe shpillojme dhe turizmi. Tita shumë do të kete dhe fitjet fonde dhe të luajet të cilët do investojnë këtu. Mirë po në paritë. Dhe njësa nuk ullemi, si qeveri dhe na si komunë, të konkretizoj një ujë për pije, se ka banor të duajnë për ujë për pije, ku se gjithë ujë, i cilë e vinë nga Malishat, me një kanal, thamë keqë, që e kam thamë me dje trajerë, me gjithë mediumet, dhe shkonë për në Mavronë. Këtu ka qenë puna e zhvillimit të blektorisë dhe të bujësisë, ku njëzit përshkak se ujë është ndërprerë dhe ka shku gjithë në Mavronë, faktikisht blektoria dhe bujësia këtu kanë rëmë. Pas 50 vjetëve që është bë kanali, tani kujtohet dikuj se aji ujë duhet të kthehet prapë për në këte linjë këtu për të zhvilluar bujësia. Mirë po 50 vjetë asë kush nuk pretë këtu që të prese ujë, mirë dhe prandaj edhe kanë migru njerëzit takjo. Këto janë projekte shumë dhaja, famkeshe, janë që janë përdorë këto. Këthemi prapë situatës.
deli sa nuk kam garanca nga qeveria që projektet ujësjes dhe planet urbanistike nuk do të kaloj, se populata ime buam për uj, une jam kundër asaj që të shpallet park nacional, qafë se nuk ulemi dhe konkretizojmë direkt me e të Faleminderit, zotë Gjemali, ishte kënaqësi.